Ende vazhdon atmosfera festive për para selis qëndrore të Partisë Socialiste. Sa po kanë marrë rezultatet e para të fitores në pjesën më të madhe të komunave dhe bashkisë, simpatizantët socialistë kanë shpërthyer në mbrohuritje. Si pas të dhënave të paraqitura nga numri 2 i Partisë Socialiste Gramoz Druçi, kjo parti ka fituar në bashkitë e Berati, Delvinës, Durësit, Elbasanit, Fierit, Gjirokastrës, Kolonjës, Librazhdit, Kuçovës, Përmetit, Skraparit, Tepelenës, Rogozhinës, si dhe në bashkitë e Veriut, Malsinë e Madhe, Matë dhe Lesh. Ndërkohë, në Tiranë, si pas Gramoz Druçit, Edi Rama ka fituar në 80 qendra votimi, ndërsa Besnik Mustafaj në 10 qendra të votimit. Mund të konfirmoj që është fituar bashkia e Beratit, e Delvinës, tre bashkinë Durrës, bashkë në bashkinë e qytetit, tre bashkinë të Elbasanit, dy bashkinë të Fjerit, bashkinë e Gjirokastrës, e Kolonjës, e Kuçovës, e Librazhit, e Lushnjës, e Malsinës Madhe, e Matit, e Përmetit, e Sarandës, të dyja Skraparit, e Tepelenës, e Vlorës, e Rogozhinës. Po vazhdojnë rezultatet, janë shumë optimistë në 90 qendrat përfunduar deri në momente, kandidati jonë ka fituar thellë në 80 qendra në Tiranë, kandidati kundërshtar ka fituar vetëm në 10 me rezultat shumë të ngushtë, pra ecëm drejt fitores pa diskutueshme Tirana. Të një të një do të konfirmoja për bashkinë e Korçës, dhe të një do të konfirmoja dhe për pjesën ndërmuese të komunave, të cilat kemi deri në këtë moment 150 ose 50% të tyre.